Mirë se ju gjeta. Kush është telefon? Binaku. Binaku nga? Nga Raushiqi. Në rregull, me lokacion? Komuna Pejë. Në rregull. Po e shoh numrin e Gjermanisë nëse nuk gaboj. Po, jam në pushim. Je në pushime. Po më vjen shumë mirë, Binak. Tema, qysh po doket? Po, A të kujtu diçka që të ka humbë ose që ke gjetë? Para një muaji isha në pushime në Shëngjin. Okej. Ka ora 12, më thot gruaja, hajde me shku me pi ka një kafe në hotel. Shku me pi kafe, mora kuletën me veti, u kthym, para se me shku të çadra, thash, hajde se po shkoj po hin deti një herë, kuletën në xhep. Hi. Edhe hyn n'ujë aty deri bukur shumë, kish dalë kuleta nga xhepi, unë harrova që e kom pas me veti ajo. Edhe tash e preka xhepin s'është kuleta, ha? Tash haj shkoj aty të këqyri të çadra, tha mos e kum lon aty, gruaja më thot, jo valla s'është këtu. E ktheva kryt mrapa i shoh dy djem të ri, e kishin gjetë kuletën në deti e muajshin në dorë, e këqyrshin anë e kënej, veç pak e nxershin mi ujë, edhe s'po lajmërohen hiç. Shkoj vrap të ata, unë shpejt, ajo gruaja pitu dhe, apo du me myt vetën, unë thash masi hupa kuletën. Larg qo. Ku po shkon, e ku po shkon, vrap shkova atje, jo bëja djemve me Ik se gjeta kuletën. Hajde këtu, tha, a je ti Binaku, thash, po unë jam. Deshta mi lajmu policin, thash, s'ki nevojë policin, hiq bere këtu. I mora 1300 euro në kulet. Për çka more birma kuletën le policin? E dokumenta e plot, kartelat e bankës, mos më mujt as me nxjerr pare me met pushimin që ashtu veç me ja lyp dikujt. Po a ishin të lagura ato, a ishin... Ishin lag me pare, me krejt, po u terën, si gjeti asnjë gjë. Temperaturat e nalta në plazh aty e keni. Nalta u terën mirë. Këtyra mos pishto ata djem mu mi thonë, hajde se dësha mja dhonë bile 100 euro ja falsha me gjithë qef. Po iken, hupen. Po qysh ke ngati ata jënë tut. Kanë thonë të zhdukemi ma shpejt se mos po i kujtohet ma vonë që s'kem të jep kulete. Herën tjetër e gjeta një kulet në semafora në Gjermani. Edhe e mora këqyri aty një 200 shej shkon edhe do lek tjera, i shpo një 300 e diçka euro, dokumenta shkova në shtëpi, ja tregova shoqës, i thëmë që që kjo kulet, qika aty, e nxerrin një dokument aty, e ngjofti qika ato, e thirri atë grun. I thot, hajde se kuletën e kin, jep adresën të unë. Gjermane? Gjermane, ajo e mor. Okej. Ja kështu dhon dhurat 10 euro. Faleminderit shumë. Faleminderit.